Zyrtarët më të lartë të vendit kanë dënuar një zëri sulmin e Rusisë në Ukrainë. I pari që reagoi ishte kryeministri Edi Rama, i cili përforcoi edhe njëherë shëndrimin krah NATO-s dhe aleatëve të Bashkimit Evropian në këtë konflikt. Reagimi u pasua nga një postim i presidentit Ilir Meta, i cili bëri thirrje presidentit rus të tërhiqet. Në nisje të seancës plenare, kryetaria e kuvendit Lindita Nikola shprehu edhe njëherë shëndrimin në krah të NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Patjetër që jemi të gjithë popullit shqiptar me vëmendjen nga Ukraina dhe pran popullit Ukrainas. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha i kërkoi kuvendit masa për t'u gjendur pran qytetarëve të Ukrainës. Bëjmë thirrje për një qëndrim të shpejt, të paekuivok, të vendosur kundër këtij agresioni, nga Organizata Kombeve të Bashkuara, nga Alianca Atlantikut Veriut, NATO, dhe nga Bashkimi Evropian. Shqipëria duhet ta thotë fort zërin e saj. Deputeti i Foltorës Sali Berisha kërkoi një reagim të ashpër të autoriteteve shqiptare ndaj agresionit rus, ndërsa akuzoi Ramën për shëndrim të padenjë. Dënoj me ashpërsinë më të madhe qëndrimin kapitullant të këtij parlamenti të turpshëm, vend antar i NATO-s, dhe nuk merr përsipër të votojë një rezolut për të dënuar agresorin. Ky parlament marrë të njëjtin qëndrim si parlamenti i Rusisë së vogël apo Serbisë, vdekje pushtuesve rusë. Reagimi ministres së jashtme ndaj këtyre deklaratave ishte i fortë dhe qëndrimi pro-Ukrainës i qartë. Shqipëria dënon aktin e agresionit rus dhe e konsideron atë jo vetëm një akt kundër Ukrainës, por edhe kundër themeleve të rendit dhe sigurisë ndërkombëtare. Ndonse si rallëherë opozita e mazhoranca ishin në një qëndrim, sërish nuk munguan replikat. E fillove politikën duke luftuar imperializmin amerikan dhe si komunist sigurisht dhe po e mbyll duke luftuar imperializmin amerikan si minues i demokracisë dhe i korruptuar. E fillova me antarësimin në Shqipërisë NATO. Luftën time e vazhdoj për dignitetin njerëzor. Kryetaria e Komisionit të Jashtëm Mimiko Dheli garantoi se Shqipëria do qëndrojë në krah të NATO-s në këtë konflikt që rrezikon miliona jetë të pafajshme.